Mirëmbrëma shikues të nderuar, jemi takuar këtu në edicionin e lajmeve kryesor në Televizionin Opinion. Drejtoria Rajonale Policisë ul krimin për 5% dhe rrit zbulueshmërinë gjithashtu për 5%. Nga janari i këtij viti ka inkasant të pastrimit të mbeturinave. Nga java ardhshme, mosimdhënësit nisin grevën. Do të vazhdojmë me ngjarjet nga qyteti i Prizrenit. Drejtoria Rajonale e Policisë në Prizren ka arritur që gjatë vitit që po i lëm pas të ul krimin në masën 5%, ndërsa gjithashtu ngritja e zbulueshmërisë së rasteve nga Drejtoria Rajonale e Policisë është rritur për 5%. Gjatë vitit që shkoi, krimi ka shënuar rënje në rajonin e Prizrenit. Raportet zyrtare të policisë flasin për ulje të numrit të veprave penale, posa atyre që kanë të bëjnë me vrasjet, që për dallim nga viti paraprak, më 2014, numri tyre është ngritur për 2. Veprat e tjera kriminale përfshirë vjedhjet, grabitjet, si dhe aksidentet në trafik shënuan rënje, gjatë vitit që lan pas. Në drejtorinë rajonale të policisë në Prizren janë të angazhuar 630 zyrtar policor, derisa numri i vrasjeve në vitin 2014 në raport me një vit më parë është rritur nga 4 në 6 lëndime të rënda trupore, në vitin 2014 janë shënuar për 20 raste më pak. Vjedhje në vitin 2014 janë shënuar më pak se një vit më parë, ndërsa grabitje në vitin 2013 janë shënuar 65 grabitje, në 2014 janë 27. Në rajonin e Prizrenit, në krahasim me vitin 2013, në vitin 2014, ulja e krimit ka shënuar rënje për 5%. Gjithashtu edhe numri aksidenteve në vitin që kemi lënë pas ka lënë për 5% krahasuar me një vit më parë. Ngritje ka shënuar numri aksidenteve fatale, ndërsa në vitin 2013 ka ndodhur 12 aksidente fatale me 12 të vdekur, në vitin 2014 ka ndodhur 16 aksidente fatale me 16 të vdekur. Nga 1 janari, inkasimi faturave për mbeturinat nuk do të bëhet në kompanitë për menaxhimin e mbeturinave, por një gjë e tillë do të bëhet në sportelet e komunës së Prizrenit. Nga 1 janari, inkasimi i faturave për mbeturinat nuk do të bëhet në kompanitë për menaxhimin e mbeturinave, por një gjë e tillë do të bëhet në sportelet e komunës së Prizrenit. Përgjegjësi i sektorit për menaxhimin e mbeturinave pranë drejtorisë komunale të shërbimeve publike në Prizren, Muhamet Bajrami, bën të ditur se që nga 1 janari këtij viti, komuna e Prizrenit do të menaxhojë inkasimin e detyrimeve të qytetarëve për mbeturinat. Ai thotë se plani është hartuar në bashkëpunim me Agjencinë Japoneze për Zhvillim Ndërkombëtar, Jica, dhe se komuna Prizrenit është ndarë në 3 zona në të cilet do të operojnë 3 kompani kontraktuese. Përgjegjësi Bajrami thot mëtej se tarifa prej 4.5 eurove për anvisrit do të mbetet e njëjtë. Gjeneruesi mbeturinave obligohet të paguaj faturën e taksës së mbeturinave në 4 këste brenda vitit, si më poshtë, kësti par janar-mars, kësti 2 prill qershor, kësti 3 korrik shtator dhe kësti 4 tetor dhjetor. Si pas regulorës, borgjet e konsumatorve ndaj kompanive që deri më tash janë marrë me inkasimin e mjeteve, do t'jenë përsëri përgjegjësi e kompanive, ndërsa përmbushja detyrimeve nga qytetarët në komun vlen vetëm nga 1 janari i vitit 2015. Pagesa e taksës mbi mbeturinat në shumën deri në 10 euro bëhet në arkën e komunës në qendrën e shërbimit me qytetarët, kurse në shumën mbi 10 euro pagesa bëhet në bankë. Nëse gjeneruesi mbeturinave nuk i paguan dy këste të njëpasnjëshme, nuk do të merr shërbime komunale administrative, por shërbime katastrale, shërbime nga drejtoria urbanizmit, ajo e shërbimeve publike, nga zyra prokurorimit dhe shërbimet nga drejtoria për ekonomi dhe financa. Do të vazhdojmë me ngjarjet nga Kosova dhe rajoni. Kryeministri Isa Mustafa dhe ministri i Arsimit Arsim Bajrami do të përballen për javën së ardhshme me grevën e mësimdhënësve. Vendimi për të hyrë në grevë fillimisht të pjesshme e kanë marrë organet të udhëhecësve të zbashkut. Kjo sindikat ka përlajmëruar se nëse s'ka lëvizje nga qeveria, greva e përgjithshme fillon në fund të muajit janar.
Sindikata Arsimit, Shkencës dhe Kulturës ka vendosur të nisë greve në të gjitha shkollat filore dhe të mesme të Kosovës. Greva do të nisë të martën duke filluar nga mosmbajtja një orë mësimi në ndërrimin e paraditës dhe atë të pasditës. Kryetari I sindikatës së Bashkut Raman Jasharaj ka thënë për gazetën Express se Këshilli Drejtues I Bashkut vendosi pasi nuk janë përmbushur dhe skemi garancione se do të përmbushen kushtet e kontratës kolektive në sektorin arsimit të fillojnë me veprime sindikale të përshkallëzuara, ka thënë Jasharaj. Ky sindikalist ka sqaruar se do të organizohet greva pjesme për të shkuar pastaj te ajo e përgjithshmja. Të martën nuk punohet ora e parë mësimit paradite dhe pasdite, pastaj do të kalojmë në 2 orë mosmbajtje të mësimit si shkallë dytë e përshkallëzuar. Më 30 janar mbahet një ditë e tërë greve dhe në këtë mënyrë harxhohen të gjitha veprimet e buta sindikale, ka shtuar ai. Jasharaj ka thënë se nëse s'ka rezultate nga masat e buta sindikale, atëherë do të shkohet në grevë të përgjithshme. Greva e përgjithshme është e pashmangshme nëse s'kemi përmbushje të kërkesave të sindikatave, ka shtuar ai. Sindikalistët po kërkojnë zbatimin e plotë të kontratës kolektive, e cila parasherr rritjen e pagës për 0.5% për një vit pune. 2 euro shujt ditore, pagesën e biletës për mësimdhënësit udhëtar, si dhe dhënien e 3 pagesave për ata që dalin në pension. Veç kësaj, sindikatat po kërkojnë rritjen e pagave për 25%, ashtu qysh kishte premtuar Hashim Thaçi, aktualisht zëvendës kryeministër. Edhe LDK-ja kishte premtuar rritje të pagave gjatë fushatës elektorale, duke thënë se rritja mjaftueshme do të ishte prej 42%. E rritjen më të madhe e pati premtuar Ramush Haradinaj, I cili deklaronte se në Kosovë, gjatë mandatit të tij, paga mesatare do të bëhet 1.000 euro. Sistemi prokurorial në Kosovë ende ka nevojë për ngritjen e kapaciteteve dhe efikasitetit në luftimin e korrupsionit, krimit të organizuar, terrorizmit dhe shpërlarjes së parave. Numri I vogël I prokurorëve ka ndikuar në punën dhe efikasitetin e prokurorive të gjitha niveleve në Kosovë, kështu u tha në konferencën vjetore të prokurorëve të shtetit, ku u vlerësua se luftimi I korrupsionit duhet jetë prioritet I parë për gjithë prokurorët. Ushtruesi I detyrës së krye prokurorit të shtetit Syl Hoxha tha se sistemi prokurorial I Kosovës ka kaluar në përshumë sfida dhe procese që nga themelimi I tij në vitin 1999. Sipas Hoxhës, sistemi prokurorial në Kosovë është ballafaquar me mungesë të numrit të prokurorëve dhe personel mbështetës që nga themelimi I tij. Sipas tij, sfidë dhe obligim për sistemin prokurorial paraqet arritja rezultateve konkrete në luftimin e veprave penale, si krimi organizuar, korrupsioni, krimet ekonomike, shpërlarja parave, financimi I terrorizmit dhe vepra tjera penale të rënda. Ministri I Drejtësisë Hajreddin Kuçi tha se në mandatin e tij të parë si ministër I Drejtësisë ka pasur 3 objektiva. E para të bëjnë ligje të mira që garantojnë efikasitet të prokurorisë në Kosovë, pastaj investimin në kapacitetet njerëzore dhe çastjen e infrastrukturë. Ndërkohë kryetari I Këshillit Gjyqësor të Kosovës Enver Peci ka shprehur për kushtimin e plotë që të bashkëpunojë me Këshillin Prokurorial, pasi vetëm me një bashkëpunim dhe koordinim të aktiviteteve mes dy këshillave mund të zbatojnë ligjin. Zëvendës ambasadorja SBA-ve në Kosovë tha se luftimi korrupsionit është prioritet në ambasadën e tyre, por edhe në Bashkimin Evropian dhe qeverisë së Kosovës. Ajo tha se përpjekjet e prokurorëve duhet jenë lufta në mënyrë energjike dhe të ndihmonin në luftimin e fenomeneve negative në shoqëri. Kurse kryeprokuroria e Uleksit tha se misioni BE-s nuk e ka pasur për qëllim që t'i zëvendësoj prokurorët vendas, por që t'i ndihmoj dhe t'i ndaj një urit me ta në krijimin e shtetit ligjor, në lëmin e së drejtës penale në Kosovë. Në këtë konferencë është diskutuar edhe për nevojën për amandamentin e ligjeve për KPK dhe PSH, pastaj lidhur me vështirësit praktike në zbatimin e ligjeve dhe adresimi I kryeprokurorëve. Veprimtari I shuar Adem Demaci duke folur për atë se si kosovaret në numër të madh po vazhdojnë të braktisin vendin, thotë se migrimi ilegal është zgjidhje e keqe. Veprimtari I shuar Adem Demaci thotë se migrimi ilegal është zgjidhje e keqe. Është zgjidhje shumë e keqe, po qarkullojnë disa spekulime se kinë se ata po rehatohen atje, por e gjitha është se ata po shkojnë në disa skuta atje. Nuk kanë ku të shkojnë, s'janë duke pranuar azil, s'kanë vend për asnjë njeri.
Strategia e Evropës është që të zhvilloj Kosovën dhe Shqiprin dhe mos t'i gjuhen Evropës atje, por në vendet e veta të gjenë një mundësi për të punuar e për të egzistuar, pa kriju vuajtje mundime për shumë gra e fëmi të vegjel, ka thënë Demaci për Index Online. Nga ana e tij, Demaci bën thirrje për durim për të mos u ballafaquar me situata të pakëndshme. Porosia dhe lutja ime është që të qëndrojnë edhe pak, sepse Evropa e ka marrë përsipër, sidomos Gjermania, që të ndihmojë edhe zhvillimin e Kosovës e edhe të Shqipërisë. Pra do të jetë diçka që do ta bëjë Gjermania. Nuk është nevoja të shkojnë të gjuhën atje, pasi që strategjia e Gjermanisë është që të zhvillojë Ballkanin e që ne të shkojmë në Bashkimin Evropian. Kjo është një gabim, por e keqja e madhe është kur njerëzit duan diçka nuk ndalen të mendojnë, por I grajnë ashtu dresa të ballafaqohen me situata të ndryshme dhe shumë të vështira, tha ai. Njën nga objektivat strategjike të policisë së Kosovës për vitin 2015 është antarësimin e Interpol dhe institucionet tjera ndërkombëtare të sigurisë. Janari dhe shkurti do t'jen muaj të analizave përfundimtare se I përket çështjeve ligjore dhe teknike, ndërsa ka fundi I vitit besohet se vendi ynë do t'jetë pjesë e Interpolit. Drejtori I përgjithshëm I policisë së Kosovës, Shpend Mangjuni, ka thënë për gazetën Tribuna se policia e Kosovës, duke parë dhe kuptuar rëndësinë të qenurit pjesë e këtyre mekanizmave, tashmë është duke bërë përgatitjet finale që kanë të bëjnë me aplikimin për antarësim në këtë organizatë të rëndësishme. Koordinimi mes policisë së Kosovës, Ministrisë së Punëve të Brendshme, Ministrisë së Punëve të Jashtme dhe partnerëve ndërkombëtar është duke u bërë me qëllim të qasjes së nevojshme kohezive dhe përgjegjësive institucionale, ka thënë kreu I policisë. Sipas tij, muaji janar dhe shkurt do të jenë muaj të analizave përfundimtare sa I përket çështjeve ligjore dhe atyre teknike dhe konsideron se Kosova do të jetë e gatshme për antarësim në kohën e mbajtjes së asamblesë së përgjithshme të Interpolit, e cila parashihet të mbahet në raunda në tetor ose nëntor të këtij viti. Me marrëveshjen arritur mes Kosovës dhe Serbisë në nivel politik, konsiderojmë se nuk ka kurfar pengese që ne të jemi pjesë organizatave ndërkombëtare si antare të plota, ka thënë Magjuni. Policia e Kosovës disponon teknologjinë e duhur, legjislacionin dhe personel të trajnuar dhe është përgatitur për të kryer detyrat e saj me rastin e antarësimit në Interpol. Policia e Kosovës edhe përgjatë viteve të kaluara ka punuar me shumë përkushtim në përgatitjen e elementeve të nevojshme që policia e Kosovës të jetë e gatshme, të jetë pjesë e mekanizmave ndërkombëtar të sigurisë dhe nga ky këndvështrim ne tashmë konsiderojmë që disponojmë me teknologjinë e duhur, legjislacionin dhe personel të trajnuar dhe përgatitur për natyrë specifike të punës që pritet ta kryejë policia e Kosovës me rastin e antarësimit në Interpol dhe organizatat e tjera, ka deklaruar I pari I policisë. Ndër të tjera I ka shtuar se vetë angazhimi I Kosovës edhe në procese tjera të rëndësishme për perspektivën e vendit, siç janë MSA dhe procesi liberalizimit të vizave, ka ndikuar që ne të lëvizim përpara në përmbushjen e obligimeve tona. Kryeministri I Serbisë Aleksandar Vučić mendon se për Kosovën dhe gjithë tjerët duhet kokat e ftohta, sepse si thot ai me zemrat e nxehta, Kosova disa herë është humbur. Kryeministri I Serbisë Aleksandar Vučić mendon se për Kosovën dhe gjithë të tjerët duhen kokat e ftohta, sepse si thot ai me zemrat e nxehta, Kosova disa herë është humbur. Ne kemi pranuar jetën në Kosovë dhe mendoj se më shumë se këtë askush nuk mund të na kërkojë. Kemi mundësuar dialogun në nivel më të lartë, që njerëzit atje të jetojnë normalisht, të kthehen, të punojnë dhe ato të pavarur nga marrëdhëniet politike, ka thënë Vučić për të përditshmen serbe Blic. Megjithse siç e sqaron ai, është vështirë dikujt t'ia shpjegosh se është papranueshme të shtyhet dikush të pranojë dhunshëm territoret e coptuara. Edhe pse askush zyrtarisht nuk na e ka kërkuar një gjë të tillë, por në çdo rast do të përgjigjemi në këtë pyetje vetëm nëse neve na shtyjnë të bëjmë të panevojshmen. Për neve dhe për të gjithë, kur është fjala për Kosovën, duhet koka të ftohta, sepse me zemrat e nxehta disa herë kemi humbur, ka thënë Vučić. Kryeministri serb deklaroi se duhet që të gjithë të kenë pak durim dhe të punojnë më shumë. Shikues të nderuar, këto ishin të gjitha informacionet sa I përket edicionit të lajmeve për sonte. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Ju vazhdoni të ndroni me televizionin Opinion. Miru pafshim.